Dhe ne rikthehemi edhe një herë tjetër zhvillimeve ndërkombëtare, po vim pak më afër, vim në rajon dhe flasim pak fillimisht për Kosovën, edhe atë ngjarje që ka ndodhur në kufi atje me afrimin e ushtrisë serbe gati 50 metra larg. Xheveri Çardagu është në studion e Ditajon. Mirëmëngjes, Xhef. Mirëmëngjes. Ka qenë një shqetësim i shprehur nga kryeministri Kurti, madje duke i bërë dhe kërkesë vendeve të NATO-s dhe vetëm që të afrojnë kufirin ose më saktë të zgjerojnë kufirin me 50 kilometra në mënyrë që të ruajnë dhe territorin e tyre. Në fakt çfarë ka ndodhur? Se ishte ky provokim? Faktikisht, ky ishte një ndër provokimet e ditëve të kaluar, pasi provokimi i radhës përpara pas këtij incidenti apo këtij episodi ka qenë ai i katër anëtarëve të gjendarmerisë serbe, të cilët me automjetin e tyre kanë shkelur për 10 minuta territorin e Kosovës në pikën kufitare të Mërdarës, duke shënuar kështu një tjetër incident dhe duke u rikthyer edhe një herë shqetësimit të ngritur nga kryeministri Albin Kurti, natyrisht që ka informuar dhe partnerët e Kosovës, partnerët ndërkombëtarë për atë çfarë ndodhi. Megjithatë, misioni paqëruajtës KFOR në një përgjigje për interesimin e gazetarit ton në Prishtinë Ideal Gola ka konfirmuar se gjithçka ishte e koordinuar dhe është informuar përpara për atë afrim të ushtrisë serbisë pranë kufirit me Kosovën në hapësirën apo në distancën prej 50 metrave. Gjithçka ka qenë, le ta themi kështu, e koordinuar, pasi ushtria serbe ka pretenduar dhe ka informuar KFOR-in se bëhet fjalë thjesht për një patrullim për të parandaluar një rast me kontrabandimin e disa drurve që mendohej se po kontrabandoheshin nga territori i Serbisë për në territorin e Kosovës. Dhe kjo pastaj tregon çfarë, që KFOR-i ka qenë në dini të këtyre momenteve delikate dhe kemi parasysh që banjës ka shendje freskët dhe gjithçka që ndodhi në kufirin kosovar. Kjo, çfarë tregon kjo? Të paktën në rastin e parë, pra atë të afrimit të ushtrisë së Serbisë 50 metra në distancë nga kufiri i Kosovës, KFOR-i ka qenë informuar, ndërsa në reagimin për A2 CNN ka sqaruar edhe atë për një përgjigje ose ka dhënë një përgjigje, le të themi kështu, edhe për kërkesën e kryeministrit Kurti për të zgjeruar distancën e sigurisë në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë në 5 kilometra, në një rreze prej 5 kilometrash, duke sqaruar se këtë vendim mund ta marrë vetëm NATO, pra mund ta përcaktojë nëse do të jetë kjo distancë e sigurisë për ta kthyer kështu atë që ishte disa vite më përpara dhe që është vendosur pas përfundimit të luftës, ajo distancë prej 5 kilometrash dhe më pas me zbutjen disi edhe të tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë dhe avancimin në procesin e dialogut, ajo distancë u reduktua duke ardhur në pak kilometra, pra edhe më pak kilometra se 5, duke u zvogluar në 2 kilometra ajo distancë e sigurisë. Megjithatë, për atë rikthim të asaj distance, KFOR ka sqaruar se atë vendim mund ta marrë NATO, natyrisht në koordinim edhe me partnerët apo edhe me të dyja vendet e përfshira në këtë, siç është rasti i Kosovës dhe i Serbisë.